shikues të nderuar, përshëndetje, jemi emisioni Inspektri Egjiptian. Mendim të organizatës Zëri Romve, Ashkalinjeve dhe Egjiptianve dhe komunës Klinës janë ndërtuar dhe renovuar 18 shtëpi për pjestarët e komuniteteve. Ky program planifikohet të vazhdohet edhe gjatë vitit 2019. Ndërsa në Gjakovë është mbajtur tryezë për gjendje në arsim ku diskutuan sfidat dhe mundësit për të intervenuar në përmisimin e ti. Po ashtu në këtë mision sjellim edhe hallet rreth varrezave të komunitetit në fshatin Rugov të Hasit, por emisionin e fillojmë me një lajm tragjik për familjen Sadriaj. Kenan Sadriaj, 32 vjeç, pjesëtar i komunitetit egjiptian, është gjetur i vrarë në komunën e Pejes. Policia ende nuk ka të dyshuar, kjo ngjarje ka shokuar familjen dhe banorët e kësaj komune. Një vrasje në rrethana të panjohura ka ndodhur në qytetin e Pejës. Kenan Sadriaj nga komuniteti egjiptian, 32 vjeç, është gjetur pa shenja jete brenda në një veturë. Dyshohet se ai është vrarë me armë zjarri dhe të paktën 4 plumba janë shkrepur në drejtim të tij. Policia ende nuk ka arrestuar asnjë person të dyshuar për rastin dhe pos komunikatës së lëshuar me shkrim, prokurori kujdestar e ka vlerësuar si vrasje. Ata nuk janë prononcuar para kamerës tonë me arsyetimin se hetimet janë duke u vazhduar. Motivet që quan drejt vdekjes 32 vjeçarin nuk i din as familja ti. Ata nuk kanë qenë të gatshëm të flasin për shkak gjendjes së tyre të rëndë. Ndrojmë temë. Mendim të organizatës Zëri Romëve, Ashkalinjeve dhe Egjiptianve dhe komunës së Klinës janë ndërtuar dhe renovuar 18 shtëpi për pjesëtarët e komuniteteve. Bashkëpunimi i komunës së Klinës dhe organizatës Zëri Romëve, Ashkalinjeve dhe Egjiptianëve ka bërë që pjesëtarët e komunitetit të përfitojnë ndërtimin e rreth 18 shtëpive. Disa edhe u renovuan dhe u shtuan me ndonjë aneks. Projektet e ndërtimit të shtëpive kanë qenë kryesisht nga 40 deri në 65 metra katror, ndërsa janë ndarë për pjesëtarët nevojtar të komuniteteve dhe sipas vlerësimit të komisionit të krijuar nga komuna e Klinës. Në komunën e Klinës, shoqata e Romëve Egjiptianëve dhe Ashkalive nga Graçanica ka marrë një marrëveshje ku e kemë bëzë bashkë me kujtarën e komunës për vitin 2018, ku janë të paraparë do thëtë për një bugjetit 35.000 euro janë nga shoqata e Romëve dhe Egjiptianëve dhe Ashkalive, kurse 15.000 euro ka participuar komunja nga bugjeti komunal në Klinë. Sa shtëpi janë? Kemi pasë riparime të ndryshme nga temeli edhe ku kanë bërë shtesë vetë familjarët. Rastet që kanë të zgjedhur nga komisioni komunal në cili u formon nga kryetari i komunës, kështu që vlerësimi është bërë shumë i mirë. Jemi kontë këna që nga shoqata ku zbashkët kemë bërë vlerësimin edhe nga komisioni komunal. Këtu jemë të kontë të përfshirë edhe populata shumicë, ku 5 shtëpi jenë ndërtuë nga populata shqiptare, dhe të shqiptare. Kështu që rrasët që në kanë shumë nevajshme, edhe bo një zgjidhje shumë e mire bo për këto familje, kum punët i ka krye, dhe të thëtë, vetë përfituësi, cili ka përfitu ndërtimin e shtëpisë apo riparimin e shtëpisë, kurse materiali ka shkuar për shoqatës Romëve Egjiptianëve dhe Ashkalive. Ne jemi të kënaqur me punën që u krye, kemë bërë vlerësimin e punës tyre, së bashku me komisionin, ku çdo gjë ka përfunduar, s'ka kënde para pamë edhe në marrëveshje.
pjestarët që kanë përfituar shtëpi shprehen falendërues për ndihmën e ofruar, duke thënë se tani tutje në shtëpi të re do të kenë më të lehtë jetën. Jam përfituar si shtëpisë, gjatë të 2 metra katror, jam i kënaqur për desh tash, më kurrë ku jam kon mira shumë. Qësh keni jetu ma përpara, qësh kanë qenë kushtet ma? Por kushtet ma përpara në konë shumë dopta, 6 metra këna jetu në 2 dhoma, shpija qërpicit, 6 metra bina konë aty, tash pak ma mirë, nëjse me kanalizime, me banjo, me këtu. Sa dhoma i keni, qësh janë mërënësia e shpis të rejtash? Po, tash është pak ma mirë, do më thonë janë 2 dhoma, një kuzhin me salon bashk, banjo, o janë kushtet ma të mira. Pa jo ne kësha propozu komunja me mujtë të cukurone si më konë, kush është nevojshëm jo një mu, që kjo o konë, edhe me felim ndëru komunën, për fastus të komunës. Jam vetë i pesti me familje, jam për komunës klinës i fshatit rodit, i falinderaj komunën shumë, si do mas bacën agim, bacën gazmen, se më ka një mu për shpi, e falinderaj edhe organizatën, shoqatën. Qështë ke jetu ma për para? Ku ke jetu? Kum jetu në burgin e Gurakut, se tash quc tre i more, tri vjetë kum jetu atje, veti katërti, atje janë kushtet shumë katastrofë, i mirë jaj si rënë atje, se vetë kum jetu tri vjetë, po faliminderit shumë edhe pi komunës se më kanë një mu për këtë shpi. Sa dhoma i keni, qështë janë kushtet mrena? Mirë, mirë janë shumë, krejtë senet e reja janë, e kam një salon kryetorin edhe banjon, kushtet shumë mirë, ta është e puna një manë dhe komuna. Komuna Klinës është duke shqyrtuar mundësin e participimit me një shumë tjetër edhe për vitin 2019, thanë zyrtaret nga zyrja për komunitete, pasi ky projekt e ka përmisuar dukshëm situatën dhe problemet me banimin. E në Gjakovë është mbajtur Troezë ku është diskutuar gjendja e arsimit tek pjestaret e komuniteteve, në këtë takim u tha që ka progres në këtë segment, por u vlerësua se ende duhet punohet në parandalimin e braktisis nga shkolla. Gjendja arsimit të komunitetet rom, ashkali dhe egjiptian në komunën e Gjakovës, përmisimi kushteve ndajtyre, parandalimi braktisis së shkollës dhe çështjet e tjera ishin disa nga temat që u diskutuan në takimin e thirrur nga grupi këshillues në komunitet, ku përfaqësuesit e komuniteteve, ata të shoqërisë civile dhe të institucioneve përgjegjëse u pajtuan se duhet ende punë në parandalimin e braktisjes. Është për më u çudit se gjendja e komuniteteve sa i përket çështjes së edukimit, nuk është për të dëshiruar, përkundër infrastrukturës ligjore që e kemi për ngritje, sidomos për përfshirje të komuniteteve në arsimin obligativ ligjor. Është me të vërtetë për të befasuar, kur ne nuk po flasë veç për komunën Gjakovës, mirë po me raportet të ndryshme, komunitetet dolin me një numër të madhë problemesh, sidomos me braktisje, të cilët nuk besoj që ishtë dasht me egzistu, të marë parasysh që është bo dikon 19 vite, që punojmë së bashku për eliminimin e këtyre problemeve. Ndërsa shefi arsimit Hamës Cena thasë si institucion përgjegjës në arsim në Gjakov, po bëjnë përpjekje maksimale për të ofruar ndihmë dhe për të parandaluar braktisjen nga shkollat. Edhe në këtë vit do të jemi aktiv me gjitha forcët që kemi, kompetencët që kemi, që edhe për ne, po për vetë prindin, për vetë fëmijën, edhe për shoqëri, është pozitive edhe është sukses që asë një fëmi mos tjetë në shtëpi, po të gjithë të përfshinjen në shkollim. Kështu që edhe organizata për të fëmit minoriteteve kërkojnë gata për këti momenti që në gjdo kohë, në gjdo moment, ne jemi të gatshëm aqë sa mundëm edhe sa dim në mënyrë që të kontribuojmë që asë një fëmi mos të jetë në shtëpi, po të gjithë të përfshinjen në bankat shkollore. Përgjësia është e përbashkët,
e përbashkët, duke filluar prej drejtorisë arsimit, zyres për komunitete dhe drejtorisë së shkollës, ku ata fëmijë duhet të vijojnë mësimet në atë shkollë. Kështu që përfundimisht, një fëmijë me shkollë të mesme, një fëmijë me fakultet, është pasuri për shoqërinë. Nga shoqëria civile u tha që ende vetëdia komuniteteve për rëndësinë e arsimit duhet të ngritet, sidomos në vijushmërinë e rregullt e që për këto komunitete shpesh paraqitet si problem që nuk është i zgjidhur. Sot po dojna edhe cilësi, do me thonë një edukim cilësor. Jo vetëm me shku në shkollë dhe me përfundu, po dojna cilësi për fëmijët e komunitetit, cilësi. Për me qenë cilësia, duhet me qenë edhe vijushmëria. Nga përvoja që kom pothuajse në krejt territorin e Kosovës, fëmijët e komunitetit kanë problem në vijushmëri. Vijushmëri të rregullt. Prandaj pranvera e përmeni monitorimin. Ju mas që keni fillu këtë punë, duhet me ulë dhe me punu me një plan detajum të monitorimit të vijushmërisë. Qysh e tha edhe i nderuari bashkimi që ky takim pa drejtor të shkollave nuk është nuk është takim. Do me thonë drejtorët të shkollave, së bashku me grupin, duhet me dizajnu një plan të monitorimit të vijushmërisë së fëmijëve. E para, edhe e dyta e përmeni zyrtari DKA-s, o shumë e nevojshme, do me thonë, stimulimi, sepse regjistrimi mund të bëhet. Po kemi raste ku prindi thotë unë po du me që fëmijë në shkollë, po fëmija nuk po donë me shku në shkollë. Kushte po nuk po donë, refuzon. Pra ndaj është shumë e rëndësishme që të punohet edhe në këtë pikë. Do me thonë të mendohet se si do të bëhet stimulimi i fëmijëve cilët nuk dojnë me shku në shkollë, cilët e refuzojnë shkollën. Takimi përfundoi edhe me rekomandime për krijimin e një mekanizmi për bashkëpunim me zyres komunale për komunitete, drejtorisë arsimit, shkollave, qendrës për punë sociale dhe shoqërisë civile, me qëllim të parandalimit të braktisjes së shkollimit nga fëmijët e komuniteteve. Nga komuna Gjakovës kalojmë në rrugov të Hasit, ku banorët po ankohen për mungesën e rrethojave të varrezave të komuniteteve. Edhe pse kanë dërguar vazhdimisht kërkesa në komunë, thonë se ende nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Ndjekim materialin e përgatitur. Kan kaluar 3 vite prej se edhe në këtë emision patëm raportuar për mungesën e rrethojave të varrezave të këtij fshatri, që atërë nuk është bërë asnjë intervenim nga komuna, edhe pse është premtuar se do të evitohet ky problem. Banorët të shqetësuar thonë se në një gjendje të tillë është e papranueshme, nga se sipas tyre aty pari kalojnë bagëtia, madje shtojnë se kjo ka ndodhur edhe gjatë ceremonisë së varrimit. Me të vërtetë kalun 3 vite me premtimin e komunës se sot nesër po kalun 3 vite s'ka asgjë kogja. Pra kishna dasht nemen të lagjës edhe nemen timin me përshëndetar zotëri Ardion Gjinin edhe nën kryetarin Ermada Hoti, nëse nuk kanë mundësi për rrëthimin e vorezve tona, ju lutëm në të bojnë në kërkes dhe qatë kërkes në të qojnë në vakafin e Gjakovës dhe vakafi Gjakovës do të merë përgjësien për vorezve tona për rrëthim. 3 vite kalun për mëtime kemë bolë, po te që tash Allah kërgjohë nuk e realizum. Pra fërësisht ka bolë vareza këtu, këtë lagja është, duhet më konë dika ja 200-300 vareza që ne po e duhet më konë. Që shu së më bolë hinë baktit këtu në Qobania sen, po së në nalish kërkonin. Kër nuk ka rëthim dishka, kërkon së në nalish, edhe në shpi mundën me tinje, me të bot dom. Tu ashtu shtu ka dom, 100% ka dom, po pa rëthim varezve këtu në ka me pas dom edhe matë matë. Se edhe në altë atje kënë qelë rrugë. Kënë qëllë rogitës ka përnu, ka përnu bagaj, për jo 7, sa vatë e orë në 7 në mëromje ka përnu. E din vakafi këtë punë, e din katastra këtë punë, e din komuna ku o konë zoja, ku sa e lila, ku o konë, ku më lypë rastë rëgjent me ata për me folë, së më kam morë presysh. Pse më shpetë, mira mas këse punë, dhe s'me në rëgullu këtë qeshe për ndryshë, se këtë printet ton jemi që tu, ne ata në të mëndojnë betë, edhe ata kanë print. Vdekun, do kush me shku të vori babës si në në stilën, në ku miren, se kjo është hajraten. Gjënambi prish, ne qim komunitetën me pakicën, më ardhë lopte dhe kemi fotografi që kemi në qizuën, e kemi edhe shumë gjona tjera që kemi bon, këtë bjën më ali që 3 vjetë të bukja pun, keni qenë edhe ju që kemi martuën në parë kamerët me në 3 vjetë, Ramazan
nën këtë Ramadan Hoti ka deklaru se këtë dokument, këtë projekt do t'ja japim komunës. A në atëherë konë pas kërtara më mozë Lila Kosari. Te ta shë bon që 3 vjetë këtë gjësë kemi parasëshqit. Kjo nuk o mirën. Për kryetarin e komunës Ardian Gjini, ky nuk është problema që i madhë edhe se do të zgjidhet, por kërkon nga qytetare që sërish të dërgojnë kërkesë me shkrim. Mjafton me në ardhë një kërkesë zyrtore, këto e një investimet vogla, një rrethoj e bojmë bashkë me komunitetin, nuk e kemi në imam të madhë. Po menoj që në disa raste, dikush provon me, thojmë na, me heqë dertin, e ka pruj letër diku e ka heqë dertin, po dhe dikush tu e ka ledzu e ka heqë dertin, duhet me provu me ditë me iron tel ku shkon kërkesa edhe e zgjidhim. Ai nuk është problemi i madh. Po, nuk është problemi i madh. Ha ditë unë. Banorët përkundër premtimit të parit komunës Gjini mbeten të shqetësuar. Megjithatë thotë se kjo garanci bën të shpresojnë se kjo çështje vërtet do të zgjidhet. Shikues të nderuar, kaq për këtë emision, ju mos harroni ta shkruani në emailin ton zyrtar spektreegjiptiano@rtklife.com. Deri në emisionin tjetër të radhës, bashkë miropafshim.